Deputeti Nisme Socialdemokrate, Zafer Berisha, në 8 menje vlerësim të tij për presidentin Thasi. Do ta përdorit një shprehje, po jo sipas jargonit populist në Shqipëri, po sipas fjalorit 2006-s, gjuhës shqipe në Tiranë, rreth presidentit. Ai nuk është shashtrop për mos me ditën se ndomja e territoreve të një vendit, shkëmbimi i territoreve, do më nënkumton luftë të rinë në Balkan. Ai nuk është shashtrop, trop, për mos me ditën se ndomja e territoreve të një vend.